Dukej sikur, ky trajner nuk ishte fare në këtë realitet. Mireliosa punoi 4 vjet radhazi tek Skënderbeu, duke mos rrezikuar kur, a thua se nuk ishte në Shqipëri. Në një kampionat, ku këtë sezon ka 8 trajner të larguar në 9 javë, mesatarja është një stoli boshatisur në 110 minuta, ndoshta një rekord. Përse kështu? Këtu trajnerët merren një javë para kampionatit dhe shumica trajnerëve janë marrë një javë para kampionatit. Profesori është procesi i krijimit të skuadrës. Ana financiare është një gjë tjetër, e cila normalisht që është shumë e rëndësishme, sepse po shikojmë se ç'po ndodh në Vlorë. Pa fillu kampionati ka probleme me financat. Si trajner me përvojë, Josa ngre edhe një alarm. Këto largime mos kujtoni se i bëjnë vetëm drejtues të skuadrave ose më mirë themi presidentit. Këto drejtimi i bëjnë edhe mënyra e sjelljes kërshi këtyre trajnerëve që vinë. Dhe kjo sjellje nuk është vetëm afat shkurtër, por është dhe afat gjatë. Mënyra se si sillesh me këto me këtë staf, mënyra se si sillesh me këto lojtar, janë shumë gjëra të cilat ndikojnë në mosdëshirën e punës së trajnerit. Dy pyetje për Superligën. A mund të quhet Skënderbeu favorit dhe si duket niveli i kampionatit? Po derisa është në vend parë, derisa ka 2 pikë diferencë me Partizanin, normal që është favorit. Nuk kemi cilësi shumë të madhe, kemi oscilacione. Marim për shembull Tiranën, e cila kishte ardhur në ngritje dhe ndeshje me Skënderbeun, mund të themi që arriti një kulmin e saj. Javën që shkoi humbi në Gjirokastër. Është folur se Josa mund të shkojë tek Shkëndija e Tetovës. Interesimi nga Shkëndija e Tetovës ka qenë që në periudhën e Korrikut, jo më tepër se një muaj, kam pasur një kontakt direkt me një nga drejtuesit kryesor të Shkëndijës Tetovës dhe më shbëri qartë interesimi i tyre kërshi personit tim. Por se çfarë do ndodhi nuk jam fare në dieni. Jemi në komunikim, kështu që në një gjë konkrete tani për tani nuk ka. Që nga maj pas fitimit të titullit të 4 radhazi Josa është pa punë. I lumtur që mund të qëndroj me familjen, apo i mungon profesioni. Normal gjatë periudës verës që skuadrët ishin në aktivitet e kam shiju, sepse normal dhe më shumë po me familjen duke pas parasysh edhe angazhimet që unë kam pas gjatë tyre 4 vjetëve, por vjen për momenti që fillon kampionati, atëre trysnia bëhet më e madhe, duhet vrasësh kohën me gjëra të cilët nuk kanë qenë në natyrën tonë.